Me horror. Se se më the. Po jo, s'do të them mes gjithë kolonisë. Po jo, unë kam mbyll gjona zemra. Po, i ke mbyll, po nuk u duk sikur i kishe mbyll. Duket zemra. Po, po ti e ke më bërë mbarë të vesh të sqarosh me Bonën, kur ndodh ajo situatë, vesh të ulesh me Bonën, të sqarosh me Bonën, me Danjën, me Mikin. Jo, s'i kam sqaruar gjë. Zero. Po, normal që unë jam e shqetësuar ose e mërzitur për atë që ndodhi, ti as e vendose ujë në zjarr që të vihet tek unë, kështu që unë këtë situatë nuk e pranoj. Edhe me Bonën të pojnë që kërë ke, nuk e kam diskutu. Mirë, po gjithsesi, kisha vend që të mërzitesha për atë situatë që ndodhi. Po, zemra, po. Po, po ti nuk erdhe në asnjë moment që të thoshe Ola si je, thjesht nga larg, mirë je? Ola. Lale, mirë jam, Lale. Tash të folim të drejtën i kjo. Ajo ka ndodhë para se të njihna bashkë. Është njësoj si me të pytun ty për diçka që para se me më njoft mu, si me të pytun për me të pyt ty për shembull pse ke dalë me Laertin. S'më intereson. S'më intereson me të pyt sepse Ore, as mua nuk... Ka ndodhë para se me u njohë bashkë. Ore, as mua nuk më intereson. Dhe pasi po, kena... mua më intereson ti që nuk vjen tek unë.